Në lajme do të ndiqni, prokuroria ka sekuestruar pasuritë e Klement Balilit, i cili akuzohet për trafik ndërkombëtar të drogës. Të pastrojmë Shqipërinë, aksioni kombëtar i nisur prej ditës së sotme ka startuar edhe në qytetin e Gjirokastrës. Pas 8 muajsh është arrestuar nga policia një ishpallur në Kërkim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.dekor. Teleshikues, ju përshëndes dhe ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Prokuroria ka sekuestruar sot pasuritë e Klement Balilit në Sarandë, i cili akuzohet për trafik ndërkombëtar droge. Përpos Santa Quarantës, në sekuestro do të vijnë edhe 25 apartamente dhe sipërfaqe trualli, të cilat dyshohet të jenë vënë nga aktivitete të jashtëligjshme. Policia ka sekuestruar pasuritë e Klement Balilit në Sarandë, i cili akuzohet për trafik ndërkombëtar droge, sa njëtë ndryshe dhe si Escobar i Ballkanit. Në prorën e Balilit në resortin turistik Santa Quaranta, kanë zbarkuar sot 10 forca policie dhe përfaqësues të prokurorisë, ku kanë sekuestruar hotelin luksos të Balilit, si dhe pronat të tjera të familjes së tij. Vetëm një ditë pas kërkesës së prokurorisë së krimeve të rënda, drejtuar gjykatës për sekuestrimin e pasurisë së Balilit. Forca të shumta policie dhe zyrtarët e prokurorisë janë futur brenda kompleksit Santa Quaranta dhe kanë biseduar me familjarët e Balilit për çështjen, ndërsa deri më tani nuk ka asnjë reagim nga këta të fundit. Mëtej thuhet se në resortin nuk ka pasur asnjë turist në momentin kur kanë hyrë forcat e policisë, por vetëm familjarët e Balilit dhe një pranë të madhe policësh e prokurorësh. Këta të fundit kanë rrethuar resortin e Klement Balilit, i cili do të vihet në sekuestro preventive. Gjithashtu janë vënë në sekuestro preventive dhe pronat e tjera të Balilit, ku përfshihen 25 apartamente dhe sipërfaqe trualli, të cilat dyshohen të jenë vënë nga aktivitetet kriminale. Klement Balili është person kërkim për llogaritë drejtësisë greke dhe asaj shqiptare dhe i dyshuar si personi që drejtonte një grup kriminal të trafikut të drogës në Ballkan drejt Evropës. Balili është një ndër emrat e botës së krimit, i përmendur jo pak edhe nga ambasadori i SBA-s në Tiranë, Donald Lu, i cili vetëm pak kohë më parë trazoi si rrallëher politikën shqiptare me deklaratën e tij të fortë, ku foli për 4 klane kriminale dhe 20 familje mafioze që kontrollojnë operacionet kriminale në Shqipëri, me së cilëve ishte edhe Klement Balili. Të pastrojmë Shqipërinë, aksioni kombëtar do i cili do të zgjasë 6 muaj ka nisur edhe në qytetin e Gjirokastrës. Bashkia e qytetit nisi aksioni nga qafa e pazarit, duke dhënë edhe mesazhe sensibilizuese për qytetarët. Ashtu si kurse ishte para lëmëruar, sot ka nisur aksioni të pastrojmë Shqipërinë, i cili do të zgjasë 6 muaj. Në kuadër të kësaj nisme dhe bashkia e Gjirokastrës ka nisur sot pastrimi në disa zona, duke nisur me pjesën muzeale të qytetit, ku administrata e bashkisë në bashkëpunim me agjencitë të tjera në varësi të saj, si ai shërbimi zjarfikës, por edhe nxënës të shkollave, ka dhënë për qytetarët mesazhe sensibilizuese për të mbajtur pastër ambientin, por edhe që të bëhen pjesë e këtij aksioni kombëtar, i cili do t'ju mundësojë të gjithëve një ambient sa më të pastër. Nën kryetari i bashkisë së Gjirokastrës Elmuço teksoi gjatë fjalës së tij se problemi më i madh i ndotjes në Gjirokastër qëndron te kanalet vaditëse e kulluese, ndërsa përjashtim nuk bëjnë edhe ish komunat ku evidentohen ndotje të mëdha të mjedisit për shkak edhe të depozitimit të mbetjeve në ambiente të hapura. Gati jemi, Gati, atëherë fillojmë. Aspekti për të cilin jemi impenjuar sot ka të bëjë me mjedisin dhe me konsideratën që ne si komunitet që jetojmë në këtë qytet kemi karshi mjedisit dhe respekti që ne kemi karshi vetes me sjelljen tonë për mjedisin. Aksioni për një Shqipëri të pasërt gjen mbështetjen edhe të bashkisë Gjirokastër, bashki e cila për hir të së vërtetës në fokus të vëmendjes së saj ka patur çdo ditë këtë moto që territori dhe mjedisi ku qytetarët e kësaj bashkie jetojnë të ketë një performancë të lartë qoftë në cilësi, qoftë edhe në panoramën e vetë mjedisit për qytetarët e këtij qyteti. Gjithmonë ne kemi mbajtur parasysh që
të mbash mjedisin pasër nuk është vetëm ti shërbesh çdo sekondë dhe çdo ditë, po është edhe ndërgjegjësimi që ne i kemi bërë qytetarëve me takime, me promocione të vazhdueshme të Agjencisë së Shërbimeve Publike për këtë qëllim. Ne fokusimin e ditës së sotme e kemi të përqendruar në pikat më problematike të qytetit, siç janë ato të zonave të njësive administrative të cilat janë më të pa trajtuara si rezultati distancave të largëta dhe i zonave të prejme malor të cilat janë pjesë e vështirë për të trajtuar çdo ditë dhe ndërmarrja ose Agjencia e Shërbimeve Publike është vazhdimisht me programe dhe grafik të përcaktuar gjatë gjithë vitit që ndërhyjnë në këto mjedise. Unë thash që skema e organizimit është bërë që të kapet të gjithë bashkia si territor. Por pikat më neuralgjike ne kemi patur vend depozitimin e Valares, vend depozitimin e Arshilengos dhe të Urës së Kardikit, të cilat gjatë ditës së sotme kanë patur impenjimin e gjithë Agjencisë së Shërbimeve Publike, Agjencisë së Pyjeve, Kullotave dhe Sistemit të Vaditjes, si dhe ndërmarrjes së ujësisë së kanalizimeve me problematikën e saj. Shërbimi zjarfikës i bashkisë Gjirokastrës në kuadrin e ditës për një Shqipëri të pastër sot ka dalë për pastruar teritorin nga Meturina, nga papastërti e të tjera të tjera. Ky shërbim është çdo ditë në punë për të mbrojtur jetën e njerëzve, pronat e tyre nga zjarret, por në këtë kuadër edhe ditën e sotme ne themi që do të kryejmë një volum të mirë pune për pastrimin e territorit. Aksioni të pastrojmë Shqipërinë do të vijojë për 6 muaj, ndërkohë që nismës pritet i bashkohen edhe qytetarët. Ndryshojmë natyrën e informacionit. Pas 8 muajsh është arrestuar nga policia i shumë kërkuari dhe i shpalluri në kërkim Ismail Saliu, i cili akuzohet për disa vepra penale. Skema publike e pensioneve për fshatin është duke u përballur me një krizë të vërtetë për shkak të rënjes së numrit të shpejtë të kontribuesve, të cilët duket se nuk e kanë mirëpritur rritjen e pagesës me reformën e re të pensioneve. Sipas statistikave zyrtare të Institutit të Sigurimeve Shoqërore, për 6 mujorin e parë të këtij viti shihet se numri i kontribuesve në zonat rurale ra më tej gjatë 6 mujorit të parë të 2017-s në raport me fundin e vitit 2016. Gjatë janar-qershor 2017 kanë derdhur kontribute 51.366 persona në raport me 63.168 persona në fund të vitit 2016 me një rënje mbi 3.3%. Rënja mësohet të jetë drastike në raport me vitin 2015, ku kontribuesit e fshatit në skem gati u përgjysmuan. Në vitin e parë të reformës, kontribuesit nga zonat rurale ishin më shumë se 80.000 persona me një rënje prej 40.6%. Teksa reforma e pensioneve synohet të rikthejë parimin e drejtësisë për fshatin, ku pensionet të përfitoheshin në bazë të kontributeve, duket se në vend që të sistemojë është deformuar edhe më tej. Ligji i ri i sigurimeve synonte barazimin e kontributeve të sigurimeve për pensionet rurale me zonat rurale deri në vitin 2018. Ekspertët e ISSH-s thonë se rënja e kontribuesve në bujqësi, më shumë se sa reformës, i dedikohet rënjes së produktivitetit në këtë sektor. Sipas tyre, kjo ndodh për disa arsye, së pari për shkak të produktivitetit të ulët të ekonomisë familjare agrare, urbanizimit dhe braktisjes së bujqësisë, si dhe rritjes së masës së kontributit që duhet të paguajnë fermerët. Sipas tyre, një arsye tjetër është fakti që një pjesë e mirë e fermerëve, kryesisht mosha e mesme dhe afër moshës së pensionit, për shkak të faljes së kamatvonesave dhe interesave të kontributeve, që në vitin 2014, blen shumë vite sigurimi, deri në 21 vite sigurim, dhe duke pasur edhe vite pune në ish kooperativat bujqësore, kanë plotësuar vitet e nevojshme për të përfituar një pension pleqërie. Por zhvillimet e skemës së sigurimeve për zonat rurale janë deformuar më tej, teksa numri i përfituesve 161% më i lartë se numri i kontribuesve, por edhe edhe deficiti financiar në skemën e fshatit është në të njëjtin trend. Para reformës, kontributet e drejtë për drejta që paguheshin nga të vetë punësuarit në bujqësi mbulonin 18.7% të shpenzimeve për pensionet rurale, por pas reformës, këtë rregullues është përkeqësuar. Përpasoj, skema e sigurimeve në fshat po sponsorizohet në një masë edhe më të madhe nga taksat e të gjithë shqiptarëve. Bujqësia dhe fshati, edhe pse punësojnë më shumë se 40% të shqiptarëve, janë gati një sektor inekzistent për nga kontributet në taksa dhe tatime dhe në sigurime shoqërore. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota në njëjin minutat në vim.
Mbështetja që i ofroi një refugjat sirian mund t'i kushtoj postin kryeministit të Slovenisë Miro Cerar, një prej të paktëve lider liberal në Europën Qendrore e Lindore, përballë me mundësinë e ndjekjes penale dhe nëse partia e djathtë e opozitës do të jetë e suksesshme në mocionin e saj mund të shkarkohet nga detyra. Rasti i Ahmad Shmahej, një 60 vjeçar që mbriti në Sloveni në vitin 2015, ku mësoi gjuhën dhe u bë shembull i integrimit të suksesshëm të emigrantëve, po përçan politikën slovane. Ai u bë objekt debati pas refuzimit e kërkesës për azil nga gjykata vendase, të cilët urdhëruan deportimin drejt Kroacisë, ku kishte bërë ndalesën e parë në BE. Dy deputet me emër Ian Skobern nga Partia e Majtë në koalicionin qeveritar SD dhe Mih Kordis, një opozitar e Levica, e çuan refugjatin sirian në parlament për të penguar policin ta merrte atë. I pyetur në një konferencë për shtyp lidhur me qendrimin e tij mbi çështjen, Serar, kryeministri që prej 2014-s, sugjeroi se edhe ai donte t'i garantonte 60 vjeçarit qendrimin. Përgjigjja e tij nxiti pretendimet e së djathtës se kryeministri po përpiqej të ndërhyjë në çështjet e drejtësisë së pavarur. Partia Demokratike e Slovenisë, drejtuar nga Janez Janša, njoftoi se do të kërkonte ndjekjen penale të Serar. Janša e akuzon kryeministrin se është anti-sloven dhe se favorizon të huajt. Prokurori i përgjithshëm i Shteteve të Bashkuara Jeff Sessions urdhëroi një rishikim të plotë të skedarit të FBI-së që përdoret për të kontrolluar të shkuarën e njerëzve që duan të blejnë armë. Rishikimi pritet të përcaktojë se si informacionet thelbësore për agresorin që krijoi një masakër në një kishë në Texas nuk ishin të regjistruara. Sessions tha se nëse është kështu, kjo është e papranueshme. Plot 25 persona u vranë dhe 20 të tjerë u plagosën në masakrën në Texasit të kryer nga Devin Kelly, i cili më parë ishte dënuar për dhunë familje dhe ishte shkarkuar nga ushtria, por mundi të blejë armë lirisht. Sessions kërkoi qartësi nga agjencitë federale në rastet kur njerëzit gjejnë në aplikimin e tyre për të blerë armë. Rregulloret për armët në SBA thonë se ato nuk shishiten personave me të shkuar problematike kriminale apo me probleme psikologjike. Prandaj për të blerë një armë kushdo duhet të kalojë një kontroll të së shkuarës nga agjencitë federale, por nuk kanë munguar rastet kur njerëz që nuk duhet të kishin armë kanë mundur të blejnë ato lirisht. Kryeprokurori Sezon tha se urdhëroi FBI-n dhe Byron e Alkolit, Duhanit dhe Armëve të Zjarrit që të rishikojnë bazën e tyre të dhënave dhe të raportojnë për masat që nevojiten. Nuk bëhet fjalë për ndryshime në ligjin dhe rregulloret e armëve, por thjesht një shkundje të autoriteteve që të mos lejojnë blerjen e armëve nga individ që ligji u ndalon ta bëjnë këto. Me dhjetra vet janë evakuar në lëndshar të Britanisë. Pas përmbytyjeve të befasishme gjatë natës, pasojë shirave të rrëmbyer që kanë shkaktuar probleme të mëdha të trafikut. Ai shumë ankesa kanë marrë shërbimet e emergjencës sa u detyruan të kërkojnë banorëve të mos telefonojnë nëse nuk janë në situatën që ju kërcënohet jeta. Vrushimi i ujërave bllokoi lëvizjen e trenave në zonë, e policia e North Yorkshire bëri me dije se një numër automjetesh ishin mbuluar nga uji në një autostradë kryesore. Sipas zyrës kombëtare të meteorologjisë, brenda 24 orëve në lëndshar kanë rënë gati 4.3 centimetër shi. Ndërkohë, zonat e larta të Skocisë po bëjnë llogarit me dëborën, duke detyruar autoritetet të dilnin pak pas mesnatës në paralajmërim për kujdes sepse një pjesë e rrugëve dhe e kurudhave pritet të mbuloheshin prej saj në orën e mëngjesit dhe vështirësitë mund të zgjasin përgjatë gjithë ditës. Nuk është më e qetë situata as në jug, ku e njëjta nisi me era të fuqishme. Zyrtarët lokal në Lanshar thonë se të gjitha agjencitë e zonës kanë punuar për koordinimin e përpjekjeve me qëllim minimizimin e problemeve dhe mbrojtjen e publikut. E do të vazhdojnë të mbështesin sa më mirë të munden komunitetet më të prekura nga përkeqësimi i motit. Bangladeshi firmosi me Myanmarin një marrëveshje që lejon kthimin e qindra mijëra refugjatëve Rohingya të larguar pas një fushate të dhunshme të ushtrisë. Nuk ka ende detaje mbi paktin e vulosur në kryeqytetin e Myanmarit, Naypyi Taw, por zyrtarët thonë se pas kësaj lëvizje vendi është gati të presë sa më shpejt që të jetë mundur kthimin e Rohingya të shpëngulur musliman. Por situata nuk është aq e thjeshtë. Agjencitë ndihmës kanë ngritur me forcë shqetësimin se mijëra personat e të larguar me tmerr nuk mund të shkelin sërish në tokën e braktisur nëse më parë nuk u garantohet siguria. Pakica pashtet ka përjetuar një përsekutim të gjatë në Myanmar dhe që prej fundit të gushtit kur situata u përshkallëzua pas shpërthimit të dhunës në rajonin Rakhine, më shumë se 600.000 pjesëtar të këtij komuniteti vërshuan drejt Bangladeshit fqinj. Të mërkurën, sekretari amerikan i shtetit Rex Tillerson deklaroi se veprimet ushtarake të Myanmarit kundër popullsisë Rohingya përbëjnë spastrim etnik. Një përkufizim të tillë e kanë përdorur dhe Kombet e Bashkuara. Vetë ushtria e Myanmarit e zhvesh vetë nga përgjësia e mohon të ketë vrarë banorë Rohingya, duke djegur fshatrat për dhunuar gratë e vajzat apo plaçkitur shtëpitë. Rikthehemi me informacionet në vend. Fëmijët e kopshtit të Reze Drite në lagjen Bloku i Furrave kanë zhvilluar një aktivitet me rastin e festave të nëntorit.
Fëmijët janë ata të cilët ju gëzohen më së shumti festave. Në prag të 28 e 29 nëntorit, edhe voglushët e kopshteve kanë zhvilluar aktivitete festive me këngë e vjersha patriotike. Voglushët e kopshtit të rreze dritën në lagjën bloku i Furrave në praninë e prindërve, edukatorëve e gjyshërve të tyre. Ka përcjell në mënyrë të mrekullueshme koncertin festiv me rastin e festave të nëntorit. Si të tërë kopshtet e mbar qytetit, edhe kopshti ton, kopshti numër 6 rreze dritë, sepse si vjet e kemi cilësuar Reze Drite, ka marrë emrin Reze Drite, ka përgatitur koncert me rastin e festave. Çdo grup ka përgatitur koncertet e tij. Kemi të ftuar prindër, fëmijët janë shumë të gëzuar, ndjenja e dashurisë për atë dheun është në maksimum. Sa herë ti e nëntori, ka festa tu në dheu, diklimi e ka flamurin, lirimi ka dheu, vendimi dashur në nashë Shqipëri, po të bre zemra, plome dashuri. Vogël jam po Edimir, jam shqiptar, jetoj i li, e vogëlës kjo zemra ime, dhe shpuntore dhe shpuntim, da ju rritëm në liri, da jam e ju të në të shqipëri. Ishin trima shqiptaro, që luftuam për lirin, me në kryesën e beu, në në tu që tos mami. Ishin trima dje me vajza, që luftuam për adhe, me fashise, me nazis, me i sporën në këdhe. Janë trima shqiptaro, që të drejtën me kërkoj, në rezike në nevoj, shokë në diktoj. Për me një basë të kuqe gjaku të gjirin nuk e në lamuj në vërsheshe. Vanë vite në kuqe lojnë të dhumë dure të qeshën, së me përvestoj. Ishte dinu në dorit, sa trimba shi përta, lamuri në dorë, e ngritën krena, i prinshe në bërë, së përmanë. Festat e nëntorit përcjellin një tjetër atmosferë kudo, teksa në çdo familje, rrugë e institucion të qytetit, valvitet flamuri kuqe zi. Braktisur skemën e pensioneve, teksa numri i kontribuesve ra me 3.3% në këtë 6 mujor. Skema publike e pensioneve për fshatin është duke u përballur me një krizë të vërtet për shkak të rënjes së numrit të shpejtë të kontribuesve, të cilët duket se nuk e kanë mirëpritur rritjen e pagesës me reformën e re të pensioneve. Sipas statistikave zyrtare të Institutit të Sigurimeve Shoqërore, për 6 mujorin e parë të këtij viti shihet se numri i kontribuesve në zonat rurale ra më tej gjatë 6 mujorit të parë të 2017-s në raport me fundin e vitit 2016. Gjatë janar-qershor 2017 kanë derdhur kontribute 51.366 persona në raport me 53.160
68 persona në fund të vitit 2016 me një rënje mbi 3.3%. Rënja mësohet të jetë drastike në raport me vitin 2015, ku kontribuesit e fshatit në skem gati u përgjysmuan. Në vitin e parë të reformës, kontribuesit nga zonat rurale ishin më shumë se 80.000 persona me një rënje prej 20.6%. Teksa reforma e pensioneve synohet të rikthejë parimin e drejtësisë për fshatin, ku pensionet të përfitoheshin në bazë të kontributeve, duket se në vend që të sistemojë është deformuar edhe më tej. Ligji i ri i sigurimeve synonte barazimin e kontributeve të sigurimeve për pensionet rurale me zonat rurale deri në vitin 2018. Ekspertët e ISSH-s thonë se rënja e kontribuesve në bujqësi, më shumë se sa reformës, i dedikohet rënjes së produktivitetit në këtë sektor. Sipas tyre, kjo ndodh për disa arsye, së pari për shkak të produktivitetit të ulët të ekonomisë familjare agrare, urbanizimit dhe braktisjes së bujqësisë, si dhe rritjes së masës së kontributit që duhet të paguajnë fermerët. Sipas tyre, një arsye tjetër është fakti që një pjesë e mirë e fermerëve, kryesisht mosha e mesme dhe afër moshës së pensionit, për shkak të faljes së kamatvonesave dhe interesave të kontributeve që u bën në vitin 2014, blen shumë vite sigurimi, deri në 21 vite sigurim, dhe duke pasur edhe vite pune në ish kooperativat bujqësore, kanë plotësuar vitet e nevojshme për të përfituar një pension pleqërie. Por zhvillimet e skemës së sigurimeve për zonat rurale janë deformuar më tej, teksa numri i përfituesve 161% më i lartë se numri i kontribuesve, por edhe edhe deficiti financiar në skemën e fshatit është në të njëjtin trend. Para reformës, kontributet e drejtpërdrejta që paguheshin nga të vetë punësuarit në bujqësi mbulonin 18.7% të shpenzimeve për pensionet rurale, por pas reformës ky tregues është përkeqësuar. Përpasoj, skema e sigurimeve në fshat po sponsorizohet në një masë edhe më të madhe nga taksat e të gjithë shqiptarëve. Bujqësia dhe fshati, edhe pse punësojnë më shumë se 40% të shqiptarëve, janë gati një sektor inekzistent për nga kontributet në taksa dhe tatime dhe në sigurime shoqërore. Grafika do të na njohë me parashikimin e motit për 3 ditët në vijim. Qenë dritarja juaj e informacionit, vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kultur, lajme politike, ekonomi, koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët, gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj e informacionit, në çdo hap, kudo që të ndodheni. Challenge.rocaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Ka qenë gjithçka e përgatitur, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë më ropafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.